Një protest për lirimin e nën kryetarit të PDK-s Fatmir Limaj ka penguar ceremoninë e përurimit të segmentit të 5 të autostradës Ibrahim Rugova në Kosovë, ku do të merrin pjesë presidentja Jahja Aga si dhe kryeministrat Berisha e Thaçi. Protestuesit janë mbledhur në fshatin Gjurgjis të Malishevës, ku ishte planifikuar të mbajë edhe ceremonia përuruese. Protesta u organizua nga ish pjestarët e ushtrisë qirimtare të Kosovës të brigadës 121 Kumanova. Ata kanë shkatruar edhe skenën ku ishte planifikuar që të fliste kryeministri Kosovar Thaçi për ta bërë të pamundur mbajtjen e ceremonisë. Pas kësaj ngjarjeje Jahja Aga dhe Thaçi janë kthyer mbrapsht në Prishtinë, ndërsa Berisha ka anuluar pjesëmarrjen. Duke brohuritur, protestuesit kanë kërkuar lirimin e njërit prej ish-komandantëve të UÇK-s Fatmir Limaj, i akuzuar nga uleksi për krime lufte. Sipas vendimit të Gjykatës Supreme, Limaj po mbahet në paraburgim për një afat 30 ditor. Përurimi i autostradës Ibrahim Rugova ishte planifikuar nga qeveria e Kosovës si një prej ceremonive festive në kuadër të kremtimit të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë.